Jo vetëm nga fakti që kamza është i djatës, jo vetëm nga fakti që perceptimi publik, jo vetëm nga fakti që të gjitha sondajët, si nga krahuj i majtë, si djatë, si sondajët e pavarra, të regonin që nejmë në e përsi, por nuk ishën parashikuar vetëm një gjë, nuk ishën parashikuar eh, makinerinë kriminale të zhjedeve të 14 majtë makinerinë kompjuterike. Vetëm këte nuk ishën parashikuar asin sondajë, asin prishmëri e jona dhe vërtet ishte një kërë rezultat, është i papar e si nga në jonë, është i papar edhe nga kundështari një politik, i, i cili vërtet nga gjitha sondajet e saj, një natë për para, pa? në gjirin favorizus, në, në gjirin fitus ne me një diferencë të vogël si pas sondajet të atyre, me një diferencë rrët 800 mm -hmm. vota, po absolutisht nuk e percepton dhe nuk e kupton një rritje të përmjusën 21.000 vota në një afak kohor prej E, një vit e gjysëm, a fërësisht një vit e gjysëm, dhe këto vota të përmysen si në e, aspektin e, kandidatit, mm -hmm. po ashtu edhe në aspektin e subjektit politik, pra në të dy rubrikat, mm -hmm. po në dy dy fletë e votimit, si në flit e votimit për kandidat, ashtu edhe në flit e votimit për subjektin politik, që nga 70%, që rrë 70%, që, 70 që ishte partia demokratike, ndodhe kundet e 70%, apo më tepër, është partia socialiste, sot edhe në përvajsimin, në parlamentin vendor, pra në këshillin bashkjak, me 21 e, këshiltar tashme, në mm pritet -hmm. të certifikohen si kshiltar, pra është jashtë ja do prit shmërije, dhe kjo ndodhë vetëme, vetëme një mënyrë, pa, pa më njanuar, absolutisht jo, pa më njanuar pa. format e tjera të indimidimit, format e tjera të presionit, të joshjes, të parave, të zhavorit elektoral, të formave të patronazhimit, e aktivizimit, të, të risive që ka s'jelë si rilindja në organizimin, e në gjithë qeliz... Ju jo thoni që këto tholën humbjen në bashkin e kamësës? Këto ishin disa nga faktoret, po faktori esencial, oh. a i që nuk jebë do të shpjegim asë një analist politik, dhe asë një person që ka punuar në teren, dhe asë njëri që e njefë që ufti mm -hmm. majtë, po i djallë që e njefë sa do pak situatën kamës, nuk i justifikon do të pa një anomali e, statistikur, pra një anomali statistikur e cila në mënyrë progresive në gjithë qendrë votimi, ne ke, unë kam humbur vota, qëfar do thotë, këte mund të bëjt të mundur vetëm elektronika, vetëm para programimi mm -hmm. i këtyre qenrave të votimit elektronike, sepse jërë asisht kam zashtë zjedhën në njërë elektronike. Nuk po, ishte asë një formë tjetër për ta fakt marrë kamëse. Në faktur e të përgjëse, në kamëse u zhvillua botimi elektronike dhe nga ana e Komisioni Qëndror të Zjedive u dha garanci që kishte pak gjasa për të mos thonë zero shanse që procesit manipulohe. Si ka ndodur këj manipulim? Tani, unë un dhe t'ja o them, dhe të përpichem të zhveshem, absolutisht t'i zhveshu jam nga emocionet personale të humbjes, Sepse nuk është humbja ime. Pra ndaj unë e thashtë që në njëse jam... ka kaluar tre javë jo, dhe mund gjukohet edhe më këtot të mbja të që solon lokalet e këtër mbjetë marë. Unë vetëm për, për një gjë ndihem, si thuash, në bërgjli, ndaj shumises dërmuse që më kanë votuar, të majtë dhe pa parti politike, Edhe absolutisht jam falenderuës ndaj tyre. Në aspektin e implementimit të votimit elektronik në kambës, që nga fillimi i këti implementimi, Pra, kamza u prezjodh ja qdo procedurë. Kamza nuk ishte një ndër tre bashki që do të implementohi. Pra, ishte pra si Absolutisht e qëllimshme së pasjush? Absolut, ishte i qëllimshme, sepse në asin loj sondajë, në asin loj mënyrë tjetër, kamza nuk mërë. Mm -hmm. Absolut, ishte dhe sot, po të keni gjuar edhe kryeministrin në deklaratin e fundit, thot, ne arritim një mision të pamundur. Kjo është realisht misioni i pamundur, nuk e kanë arrit misionin. Misioni arrit me vot, nuk arrit me teknologi, nuk arrit me kompjutra. Dhe, e para, e dyta, edhe pse u përzjod në mënyrë selektive, nuk është bërë në asë moment transparente dhe sot që unë i kam drejtuar në bi dhjetë kërkesa mm -hmm. që i kam inisuar me ankes në kas, KCZ-a nuk ka vend dispozicion asë prej atyre fakteve, provat, dokumentat të cilat unë do të bindja dhe eksperti i IT-së do të bindja opinioni publik që kamza është e manipuluar, është e vjetër, është e trukuar, është si një ndeshje e trukuar e paraprogramuar me rezultat konkret. Dhe si, ne nuk dim akoma se cila firm ka sjell këtë pajisje. Pajisjet që shërbyen për pajisjet për, për shërbim për votimin elektronik. Mm -hmm. Ku janë magazinuar? Si është bërë sigurimi i tyre? Si është bërë testimi i tyre? Kolaudimi i tyre? dhe më pas, pra asnjë nga këto dhëna tregues që kanë që mund bëjnë minimum në transparentës në nuk i dim. Në nuk dim sot dhe me një me gjumët, me një person mund vëndot me 10 karta identitetit ndryshme. Në shdo që e nërvotimi. I njëti person. Pa nuk kemi kodin e personave... Mund apo ve... e kini evidentuar ashtë të evidentuar gjë? Ashtë evidentuar kjo. Unë e sfidoj qdo njerë, unë po marrë dhjetë karta. Sot, është me pami filmike që operatori voton me dhjetë kartat ndryshme. Mm -hmm. Në fakt edhe Zoti Asht... Berisha dhe ato që e konsideroj parse elektorale dhe uh, manipulimin apo tjetërsimin e vullnetit e qytetarve që është bërë në disa prej qëndrave të votimit në kamës. Tanë edhe ju keni depozituar 10 ankesa në Mosgaboj më komunikuat pak kërkesa, në parë. Kërkesa, kërkesa një ankes, në Komisionin e ankimimeve dhe sankcioneve. Në kas. Nuk ka pasur bo. as një reagim për këto Nuk ka pasur uh, i vetë një reagim nga këto kërkesa në janë vend dispozicion të të filmimeve të qendrave të votimit, mm -hmm. Pra atyre kamera që janë vendosur nga kompania, e cila në shumicën e dërmuese të tyre, ato kamera nuk përftojnë pamje të qarta siç kërkojnë dispozitat e kodit zgjedhor, por përftojnë copza dhe pavarësisht se kanë hequr shumicën e tyre, ne kemi arritur të dokumentojmë dhe të bëjmë publike para gjithë shqiptarëve video të qarta ku operatori, mm -hmm. komisioneri, administrata që është e e përcaktuar pra grupi i administrimit procesit të procesit zgjedhor të datës 14 maj, pafshit në mënyrë aktive duke votuar personalisht vetë. Qytetarët thjesht bëjnë një xhiro deri aty në qendën e votimit, absolutisht nuk prekin fare tastierën, pra fletën e votimit që është në mënyrë elektronike, por për ta voton operatori, mm -hmm. voton komisioneri. Ka raste flagrante që nuk afrohet fare as tek monitori fare votuesi. Ka ja, 2-3 votues që thjesht vinë qendër paraqitjen qendën e votimit dhe kthehen pa votuar, për ta voton operatori. Absolutisht do thoni ju, kjo është vepër penale. Absolutisht është vepër penale. A i shërben gjithmonë ndërshkimi i 3-4 individve. I keni individve. të faktuar, a i keni dërzuar në prokurori? Jo, në prokurori nuk i kemi dërzuar. Unë vijë nga fusha zbatimit ligjit për shumë vite kam mm -hmm. kryer me Shpari cindra edhjetra, e djetra veprime procedurale. Nuk nga pengon asje. Thjesht në presim dhe kemi disa herë dhe përse i bëjt thirje mm -hmm. keqezes, administratës keqezes, nga dërzuar gjitha karmat si kërkesës sonë, të plëcuar gjitha deturimit dhe përgjësit ligjore që ka për nga vend dispozicion, si pas kërkesave tona, ose për nga këtu një përgjigje negative që nuk nga i vend në dispozicion, thjesht bëjnë artifica në asilin dy video sporadike sot me nga 10-15 sekunda dhe dy mas 4-5 zidesh, thjesht dhe vetëm për të zvaritur procesin, për të ullur sensibilitetin opinionit publik, që në gjdo vend të botës, shëqëria civile do të reagon të sot. Nuk jemi të vjedhur, nuk jashtë i vjedhur Arjan Hoxha, aty është i vjedhur gjdo qytetarë Republikës Shqipërisë, me zgjidhje trokuar, me zgjidhje manipuluar, me mungesë me shkelje të rendat kushtetutës, siç është e drejta për të votuar, fshetsia e votimit, liria e votimit kanë drejta të sankcionuar në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Është i vjetur çdo qytetar i Republikës së Shqipërisë, është i papërfaqësuar çdo qytetar i Bashkisë Kamzës. Në këtë çdo shoqëri, me sa do pak ndjeshmëri publike, sot do të ishte në një revolt, do të ishte një protestë dhe do të kërkonte atë që është minimumi i demokracisë, leximin e vullnetit qytetarëve, Ashtu si është, unë e kam sfiduar e sfidoj ku në shtrajnë politikë, që në gjdo në 10 qendra, 15, 20, 5, sa dhe dojaj, të vendosim putit me votim tradicional fizik, dhe në qovë se këto që them mund nuk rezultojnë të vërteta, unë i shtregojnë dorën dhe japë kontributin tim publik, sepse politikë unë jam i pozicionuar djathas, në bar, si qytetarë, uh, si barë qytetarë i kamzës, si një kontributor ati qytetit, në, në përmisimin cilësi si jetës qytetarëve. Nuk mund të themi që kam za meriton thjesht dhe vetëm një kryetar bashkie i cili është i vendosur nga pushteti qendror, nga kryeministri i Rama në atë vend. Ai e ka garantuar që në fillim që ti do fitosh sepse je i përzgjedhur në votim elektronik, e ka bërë publike në mbylljet e Kjo nuk është deklaratë e imja personale, është deklaratë që ka bërë vetë kryeministri i vendit. Nuk mund ket asnjë lloj legitimiteti për të vajsuar panorët aty të qytetit, një njerëz që nuk arrin të përmbyllë fushatën e tij në atë qytet ku garot. Zoti Hoxha, në fakt, partia demokratike, opozita, apo dhe koalicioni, për para zjedeve dha garanci që do të mbrohej vota i qytetarve, që fare pa mundësoj mbrojtje votës? Shiko, ne shumë qytetarë, shumë gazetarë, shumë opjërë në nështë, e në nënkuptoj mbrojtje në votës nga opozita në forma që unë nuk arriti kuptoj. Mbrojtje e votës, mbrojtë vetë me liqë. Opozita, sotë, dhe në gjdo vend botës mm -hmm. demokratik, ka një mekanizem, ato meka të shterojë gjdo mekanizem ligjor. Dhe ne atë e po bëjmë, po shterojmë gjdo mekanizem ligjor. i vetëmi mekanizem që farë ka ndorë opozita është ankimi. I vetëm mekanizem që farë ka ndorë opozita të sensibilizojë opinionin publik mm -hmm. dhe që të regojë gjithë shqiptarve dhe ndërkomtarve dhe institucionive ndërkomtare që votimim i datës 14 maj nuk ka qenë votim, po ka qenë një skenë krimi e shpërndarë në 133 qendra No, po, kjo kamer, nuk mund tash bëj atë që është a, a, aktualisht. Atër, por do të shërbej, thonë ju, si burë të jo, melit, jo, letemi për zjedjet e tjera që të mos përshëritet një të shkjedjet? Kjo është bënë. Kjo është bënë, sepse ne nuk në në, në këto forma. Nuk ka sot një antarë të kasit që pranon që në kamës nuk ka patur krim elektoral. Nuk ka sot një njëri me njohet minimale legislacionit, apo edhe me sensibilitetin më të vogël të ose, ose mm -hmm. prit shmërit apo prek shmërin apo, apo ato qëfar informacioni ka i për, për zjedet që nuk kupton se në kamës në Elbasan në vorë, po marrë tre bashki që është implementuar votimi elektronik nuk ka patu një masaker zjedore vet fakti që ata nuk lejojnë që mm -hmm. unë të sjell ekspert të pavarur dhe të pejkë qyren kompjuterike të atyre e e atyre qendrave të votimit elektronike që janë implementuar, që janë vendosur në 133 qendra, po më thon ikë dhe eksperimento atë që ne kemi për pajisje për provë, Kjo do thotë është e njëjta gjatë që ta që ta thjerzoj, që të kuptohet nga gjithkusht, dy automjete unë kam thjerësuar në këtë. Dy automjete bën një aksident dhe unë aludoj që fajtor është ai benzi 250 për afuskot që nuk i ka nuk i kanë funksionuar si duhet sistemi drejtimit. Dhe ju më thoni, i ke eksperimentuar se 250 dhe ke i atë benzin që është atje, mm -hmm. më thon. Pra njëta situatash, unë i them me këto kompjutra e pa programuara kanë prodhuar një rezultat që nuk është rezultati i votimit, por është rezultat i, i makinerisë kompjuterike. Dhe këtë e them me fakte, me prova. Është një anomali statistikore mm -hmm. e pa precedent në asnjë palë zgjedhje që unë ja kam vënë në dispozicion kasit në asnjë palë zgjedhje në gjithë sa kohë janë zhvilluar zgjedhjet në këtë vend. Nuk ndodhë që një kandidat të humë në gjdo që votimi. Edhe në gjdo vend, edhe ekstrat majt, një kandidat i djath, fiton 5-6 qendra, 10 qendra, aty ku banon, aty ku ka kontribut, sepse jo Por gjithë nuk tonë një mund t'jeshtë një në njërë gjitha... progresive, në një, një, një trajektorit t'ilë, <të> nuk ka as një analist që ta mbroj këtë tezë, këtë, do thoni ju, këtë nuk është fakt që që ta mbroj këtë tezë, këtë, do thoni ju, këtë nuk është fakt, është analizë statistikore, po është dyshime arsyshëm, për, ha për të hapur ato qenërë votimi. Dyshime arsyshëm, fakt dhe probë, Jashtë operatori që votojnë në njërë të hapur, nuk votojnë qytetarët, është komisioneri. Ke, ka pas ndërhyrje apo presion letemi për të mos i denoncuar këto shkelje? Presion ndaj qytetarëve? Ndaj kandidatve? Qëpët edhe ndaj kandidatve kushtu? për t'i depozituar në Komision Qëndrorë të Zjedhë, sepse ka, ka deklaruar Zoti Berisha që kandidatët ka pasur ndërhyrje Shikam, që të mos ma, i denoncojnë. Unë nuk e di, unë vij nga, ju thashtë edhe më lartë nga fushë e zbatimit ligjit, nuk e...